Flodian Plaku, i njohur edhe me mbiemrat Seriani dhe Mamo, u shpall në kërkim nga policia e Tiranës si një nga autorët e vrasjes së Gentian Bejtes në mars të këtij viti në banesën e tij në Larushk. 41 vjeçari nga qyteti Vlorës rezulton të ketë pasur rolin e qitësit në këtë atentat dhe sipas burimeve u identifikua nga materiali biologjik gjetur në makinën me të cilën u larguan autorët, pasi dogjën më parë mjetin e përdorur në atentat. Plaku nuk është i panjohur për autoritetet pasi rezulton i skeduar për trafik ndërkombëtar kanabisi kryesisht drejt Italisë dhe besohet që dalë jashtë vendit disa kohë më parë. Në 26 korrik gjykata e Tiranës me kërkesë të prokurorisë caktoi ndaj tij masën e sigurimit arrest në burg në mungesë dhe gjatë këtyre javëve në përpjekje për gjetjen e tij policia ka ushtruar kontrole në Vlorë. Me vendim të gjykatës gjithashtu ushtruan kontrole edhe në një agjenci udhtimesh në Lezhë ku janë sekuestruar disa dokumente dhe pajisje elektronike që ashtu siç thot policia kanë rezultuar të vlefshme për hetimet. Më herët për këtë ngjarje janë vënë në pranga Edison Axhiu, 30 vjeç dhe Ilir Beqaraj, i njohur edhe me mbiemrat Brahimi dhe Mançellari. Të dy këta u identifikuan pasi policia arriti të gjurmojë mjetet e përdorura për atentatin dhe largimin nga vendi i ngjarjes. Atentati u krye me një makinë Land Rover Discover me ngjyrë të zezë, me të cilën autorët kanë shkuar deri në fshatin Hasan, ku e kanë ndjekur dhe më pas janë larguar me një Volkswagen Golf me ngjyrë të zezë, pa targa në pjesën e pasme, në pronësi të njërit prej të arrestuarve, makinë që u gjet më pas nga policia e Tiranës.